sot që na jemi me një tjetër video të re. Unë sot do los lojën që ka qenë loja e parë e kanalit tim. Nuk e dini për çfarë loje po flas? Jam i zgjënjur nga ajo. Sot çuna unë do los lojën Hill Climb Racing. Dhe unë sot çuna unë kam blerë një makinë të re tek Hill Climb Racing. Hera fundit që loza Hill Climb Racing duke ka qenë kjo këtu, edhe më duket se ka qenë një moment që kam dashur me thyr rekord, por ka qenë para 2 vitesh, kështu që se my man. Nëse jeni të rinj, na çuni 10,000 subscribers se të vi viti 2025. Viti 2025. Nuk e thash mirë kët. Viti 2025 po vjen apo afroj, kështu që nëse jeni të rinj thjesht mos u kursini se është edhe pa lek. Gjithashtu bëni follow në Instagram, të channel-in, WhatsApp-it dhe të servimi Discord-in. Këto të tëra do të merrni njoftime për video që humbi, kështu mos u mbisni. Pa humbur kohë, le të nisim me video. Okej, okay, ja ku jemi këtu tek loja çuna, edhe kam bler kët race car që është kjo makina, edhe si fillim do të provoj kët, po nëse kjo nuk funksionon, atëherë sigurisht do kthem te Monster Truck, pasi Monster Truck është makinë që mban balancën nëpërmale. Le të nisim. Tani fillon loja, do të shkojmë 1200 metra. Kështu që le të përpiqemi. Po përpiqemi çeto çeto. Ne vetë thjesht do ecim me gadal edhe kur nuk do shtypim kët break ku jemi në shpejtësi sepse kthehet makina keq. Okej, kështu po. Okej, super. Do të marrim edhe nga këto gazi që ta shujë ajo budalliku i gazit makinës e pastaj po snodhi. Atëherë na le makina në rrugë dhe prishet të gjithë loja. Seriozisht e ke? Kjo makinë më duket shumë e vështirë për të kontrollu, sepse ikën shumë shpejt edhe ka shanse që unë thyj qafën. Si fillim, si fillim. Ecë këtu me kujdes, kapi këtë diamantin. Super, ecë, mos. Perfect. Okej, new record. Okej, kalum një rekord të ri. Okej, super. Vetëm se duhet shkojmë 1200 metra të shi. Kujdes. Okej, super. Si e kam broj vetën minut funit. A jam fix i Leverkuseni. Për Leverkuseni është ekip. Okej. Me kujdes. Super. O, mos. O, shqyrë, për një moment kujtova. Për një moment kujtova se rash. Okej, të shi jemi të 600 metrat. Me kujdesi më të madhë dhe arim 1200. Okej, perfekt. Ecë. Okej, 3, 2, 1, hec! Qi, mos! Mos prap! Ja... Ne iku makina për lesh. Okej, quna, kemi arrit 656 metra. Nuk e di për ma të caron, sepse ishim miqi kafër për të arrit e kajo, kështë që në ndryshe makina. Makina do jetë Monster Truck, pasi Monster Truck është pak më e mirë. Monster Truck e manë më shumë balancën, edhe po. Te me Monster Truck-un çuna kam arrit 1020 metra. A do përpisim të thujnë këtë rekord? O prisim të thuj qafën këtu ja. Deri tani, unë nuk po përpisim të thuj rekordin. Deri tani. Po besu se kam për të thuj. Kam besim të vetja ime. Si që ka besim blindi fevziu të kaftesit e mija. Okej. Okay. Kujtes. Oh, fuck. Okej, okay, super. Kujtes i madh. Një kujtes i madh të reguar nga ty vla. Të lumt. Mos? Okej, kemi arrit nga 400 metra deri tash. 400 metra, perfekt, 400. Okej, edhe lekët na hyn shumë punë sepse me lek mund të bëjmë makina akoma dhe më të mira që mund të jem fit për këtë malin. Mos! Jo prap. Mos. Ecë me kujdes. Super. E kalojmë edhe këtë pjesën. Tani. Okej, arritëm nga 600 metrëshi, të metrëshi që neve thymë qafën. Po që kina me bo neve të dashur miq? Neve du të punoj me strategji. Që të arrim të 1200 metrëshi, neve du të punoj me strategji edhe punë fort. Okej, me kujdes. Okej, imi tuk arritë të ka jo pjesa e një mishës. Okej, ecë. Okej, na duhet ajo, mos, është të nara fuel. Okej, gjitha të poshtë. Okej, me kujdes ko e mere. Mos! Okej, jemi 700 metra, fuck, po mrejt zemër keq. Kam frikë se kam e ra. Okej, super. Akoma dhe më super. Okej, kemi arrit 800 metra. Okej, kemi arrit 800 metra. Edhe qik angel. Mos? Gjitu lartë? Perfekt. Jemi super. Okej. Gjitu qik. Ah, fuck, jo. Okej, ngeci këtu. Ska problem? Okej, ecë! Okej, ecë dhe qik! Super! Arritëm 900, okej. Kujtes.
Ok, jemi të bo një super lock-in këtu quna. Jemi të bo një super lock-in. Ok, pse filloj më bo më e madhe kjo? Ok, 3, 2, 1, hec. Ua! Kemi bo të pa mundur, edhe qik quna, edhe qik angel të thymë rekordin. Këtu, edhe pak. Super. Ok. Jemi këtu afer. Jo! Jo, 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 jo! Jo prap! Okej. Okay. Kemi ngesh shumë kesh, kemi ngesh shumë kesh, shit. Kemi ngesh shumë kesh. Jo! Okej, okay. 3, 2, hec! Shpeci, ua, mos! Edhe pak! Jo! Jo, fuel low, fuck, jo, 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 jo! Jo! Cuna, ishim aq afër me shku 1200. Ua, nuk e imaginoj dot. Do me thonë, isha aq shumë i fokusum. Yeah, qas bad, ore, mm. Ok, cuna, me që nuk arritëm do t'i bëshim këto. Ok, nuk ka problem fare. Do t'a provojmë edhe një herë të fundit. Po kësa i radhe mund t'i bëjmë edhe. Ok, si fillim. Low weight point and improve shock absorption. Stabilitet, thot. Ok. Tani e bëjmë që të keti qik stabilitet. I bëm pak upgrade shumë në kësaj makinës. Si kemi bëm pak upgrade. Kështu që besoj se të jarim tashi 1200 metra. Besoj se mund të jarim tani. Tashi ta provojmë mirë të ecim shpejt pa ndalu fare. Po në shtypa të break unë kod, po nejse. Okej. Okay. Ec. Kujdes. Kujdes, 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 kujdes. Ok, tani si ku po e mani qika të stabilitetin kjo makina. Monster Truck-u. Ok, po më pëlqen ka. Besoj se edhe në këshu. Ok, arritëm 400 metra shumë shpejt. Po më pëlqen që upgrade i bona. Ok, perfect. Ec. Edhe qik. Ok. I arritëm 600 metra shumë shpejt. What the fuck. Ok, besoj se kemi për t'i arritë 800 metra. Jo, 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 jo. Isha shumë afër. Isha shumë afër. Nëse çuna, kaq ishte edhe videoja. Nëse doni që episodin e dytë un ta thy rekordin këtu, ta çoj në 1200 metra, atëherë komentoni poshtë, bëni like, subscribe, comment dhe shihemi në videon e radhës.